ke bërë tjetër dhe do të bësh tjetër operacion, ke nevojë për të bërë diçka tjetër në trupin tënd? Po, po. Nëse e shoh të mundur, po. Për shembull, çfarë do doje të bëje ti? Vithet barkun. Nuk kam problem. Do më thëmë për moshën e Zoicës, ndoshta është e pa konceptueshme për një pjesë tjetër të grave të cilat mund të shkojnë të rimodelojnë edhe vithet tek kirurgu plastik. Mendimi juaj. Do më thëmë, e para njerë, kirurgia plastike, ose më sakë ndërhyrjet kirurgikale, ndërsinë e tyre, se të shi, mos të japim opinionin që bëhet pa narkozë dhe që ka ndodhur. Jo, i rëfeju, aman që ka ndodhur, mund të bëhet një ndërhyrje pa narkozë. Dy ndërhyrje. O janë ndërhyrje që shkojnë dhe modifikojnë kockën,